Ne na përqen të flasim për shumë gjëra. Në mënyrë se si jemi krijuar, se tush bota jonë është mjaft e gjerë, interesat janë mjaft e gjerë, por është një se tush gjë e veçantë kur ne ndajmë momentet e lumtura që kalojmë në jetën tonë. I ndajmë ata me njerëzit e ngushtë, me familjen, i ndajmë me patjetër bashkëshortin, me fëmijët, me prindit, me shokët, me të afërmit, me miqt. Personalisht, se të është një nga histori që duhet ndajmë më shpeshër, si jam njoftur me bashkëshortin time. Edhe patjetër është ajo, se të është entuziasmi, është çfarë kam përjetuar në atë moment, është lumturia që kam përjetuar dhe duhet të ndajmë edhe patjetër me ata që njoh. Se cili për jush ka histori të tilla, të cilat ndaj me njerëzit rreth rrotull. Por kam një pyetje se cila kalon më specifike. Pyetja është e tillë: cila është lumturia më e madhe që keni përjetuar ndonjëherë në jetën tuaj? Cila është lumturia më e madhe që keni përjetuar ndonjëherë në jetën tuaj? Dhe Genci e Preku ishte në predikimin tek vargjet e fundit 6, 7 dhe 8 tek Romakët, ndërsa i referohemi psalmit 32, le ta lexojmë edhe një herë se çfarë thot. Lum ata të cilve u janë falur paullsit dhe të cilve mëkatet u janë mbuluar. Lum njeriu të cilit Zoti nuk do t'ja llogarisë mëkatin. Cila është lumturia më e madhe që keni përjetuar? Edhe për mua, nuk është njohja me bashkëshorën, është momenti kur kam përjetuar faljen e Perëndis. Momenti ishte mjaft, si thua, isha, mund të përshkruaj gjithmonë sikur të biesh në një grop e cila është mjaft e thellë, nga cila nuk ke asnjë shans për të dalë. E vetmja mundësi është që të thrasësh për ndihmë me shpresën që dikush do të dëgjoj. Dhe Perëndia dëgjon. Isha goxha në, domethënë, në të gjitha fushat e jetës që mund të mendoj, domethënë isha i dështuar. Nuk kishte ndodhur më përpara në jetën time, në punë, më kishin hequr nga puna për fajin tim. Në marrëdhënie me persona të ndryshëm kisha mjaft probleme, me shtëpinë, me prindrit, domethënë nuk kisha një komunikim të duhur. Dhe isha në situatë në zhgënjim të plot, në depresion të plot. Edhe shpikërisht momenti kur motra ime nda ungjillin dhe i thrrita Perëndis që të më nxjerrte nga kjo situatë. Dhe Perëndia në besnikërinë e tij, ai i dëgjon ata që janë zemërthyer. Edhe mbaj mend se si filloi, si thua, restaurimi, rigjenerimi që Perëndia bëri me mua. Fillova të shkoj në kishë dhe dukej sikur fjalët që predikoheshin ishin si ai ilaçi i cili vjet mbi plagë që fillon avash-avash ta shëroi plagën. Shëroi shpirtin. Fjala e Perëndis shëron shpirtin ton. Ndërsa lexoja, ishin lot gëzimi që dilin. Për shkak sepse filloi trupi i pajet, imi filloi si thua të marr jetë. Dhe ishin lot jo të ftohtë, ishin ngrohtë sepse trupi filloi të ngrohej. Zemra filloi të shkrihej. Perëndia më dha jetë. Dhe nuk ka lumturi më të madhe që kam përjetuar. Jam i sigurt që është e njëjta gjë për juve. Nuk ka lumturi më të madhe se sa ti falen mëkatet dikujt. Dhe vazhdon tek vargu 9 dhe thot: "Po kjo lumturi a vlen vetëm për të rrethprerët apo edhe për të parrethprerët?" Jemi tek letra e Romakëve. Dhe kemi qenë tashmë për disa muaj dhe
kemi parë cila është tema e Romave. Lajmi i mirë i Perëndisë është që ai i shpëton mëkatarët me anë të besimit në Jezu Krishtin. Dhe kemi thënë që qëllimi nga kjo letër, ndërsa studiojmë këtë letër si kish, është që duke kuptuar më mirë Ungjillin dhe duke jetuar atë, duke jetuar sipas tij, të bëjmë një kishë e përulur dhe misionare për të sjellë lavdi Perëndisë. Jemi në kapitullin 4. Ndërsa kemi parë 8 vargjet e para rradhën e kaluar, dy herët e kaluara, kemi parë që tema kryesore në këtë kapitull është që asnjë njeri nuk është fajsuar ndonjëherë para Perëndisë së shenjtë me anë të meritës së tij, por vetëm me anë të hirit të Perëndisë dhe përmes besimit tek ai, dhe si rrjedhim afrojuni atij gjithmonë me anë të hirit të tij dhe përmes besimit tek ai. Dhe kemi parë më përpara në kapitullin 3 që Pali thot, sepse ka vetëm një Perëndi tek vargu 30, që do drejsoj të rrethprerin prej besimit dhe të parrethprerin po nëpërmjet besimit. Nuk ka mënyrë tjetër. Dhe ndërsa si thua ka konkluduar me këtë, tash Pali thret dy dëshmitar. Në fakt Davidi është si thua më tepër kalimtar, është vargu që sapo lexuam, por dëshmitari kryesor është Abrahami, për cilin kemi parë. Dhe në qoftë se Pali do arri që ta sjell Abrahamin për para judeve, të cilët e konsideronin atin e tyre, mënyrën se si a ju drejtsua për para Perëndis, atëre që është jasë zgjidhur. Si tu është si ato gjykasi që mbaroj, ky është vendimi. Drejtësimi vjen vetëm me anë të besimit. Dhe këtu jemi pikërisht duke par Abrahamin. Genci, si tu është e ka shtruar në mënyrë të tillë se si do t'ju përgjigjemi këtyre pyetjeve. Pse u drejtësua Abrahami? Kur? Pse u shfaqësua Abrahami? Kur u shfaqësua Abrahami? Këto kemi parë dy herët e fundit. Dhe jemi pikërisht te kjo, kur u shfaqësua Abrahami? Jemi tek vargjet 9 deri 12, të cilat unë do t'i lexoj për juve. Por kjo lumturi, a vlen vetëm për të rrethprerët, apo edhe për të parrrethprerët? Sepse ne themi, se besimi ju llogarit Abrahamit për drejtësi. Si pra ju llogarit? Kur ai ishte i rrethprer, apo i parrrethprer? Jo, kur ishte i rrethprer. Jo, kur ishte i rrethprer, por kur ishte i parrrethprer. Dhe mori shenjën e rrethprerjes si vulë të drejtësisë për besimin që kishte pasur kur ishte ende i parrrethprer, me qëllim që të ishte ati i të gjithë atyre që besojnë edhe se janë të parrrethprer, me qëllim që edhe atyre të llogaritet drejtësia. Dhe të ishte atë i të rrethprerve, pra i atyre që vetëm janë të rrethprer, por që ndjekin edhe gjurmët e besimit të atit ton Abrahamit, që ai pati ndërsa ishte i parrrethprer. Tema që do të shohim sot është asnjëri apo grupi veçantë. Asnjëri apo grupi veçantë nuk do të drejtësohet me anë të riteve fetare, sepse plani gjithëpërfshirës i Perëndisë për shpëtimin është nëpërmjet besimit. Dhe është pikërisht shembulli i Abrahamit. Do të shohim pikërisht Abrahamin në vazhdim të asaj çfarë kemi parë më përpara. Kur u drejtësua Abrahami? Kur ishte i rrethprer apo i parrrethprer? Është një tabelë të cilën e kam marrë nga Biblia Nelson quhet, dhe e cila tregon beslidhjen e Abrahamit në nga Zanafilla në fazat të cilat i keni në krahun e majt, është shkrimi nga cilët del. Vian, si thua, fillon me Zanafillën 12. Ku fillimisht Perëndia i kërkon që të largohet nga Harani dhe të shkoj në Kanan. Çfarë bën Abrahami? Abrahami bindet, lë Haranin dhe niset për në Kanan. Dhe fillon dhe Perëndia i premton si thua që do ta bekojë atë. Kalon te Zanafilla 13 dhe i thot, mbasi ka arritur në Kanan, qohu dhe shiko vendin të cilin do t'jap. Abrahami adhuron Zotin dhe i ngri atij një altar. Zanafilla 15
Abrahami e siguron, më fal, Perëndia e siguron përsëri Abrahamit duke i thënë mos ki frik, sepse un jam buroja jote. Abrahami i beson Zotit dhe kjo ju llogarit për drejtësi. Dhe kemi parë tek pikërisht tek ky pasazh 15:6, agenci është referuar disa herë që në këtë moment Abrahamit i llogaritet për drejtësi për shkak të besimit që ai vuri tek Perëndia. Tashi pyetja është këtu, a ishte Abrahami i rrethprer në atë moment? Dhe ndërsa vazhdojmë më vonë dhe në tek kapitulli 12 Abrahami është rreth 75 vjeç. Domethënë nga kapitulli 12 deri tek kapitulli 17, domethënë nuk është që kemi shumë, dim kur i lind Ishmaili që është 86 vjeç dhe përpara kësaj duhet të jetë nga 75 deri në 86 vjeç. Por kur vim tek Zenafila 17, është pikërisht aty kur Perëndia i premton Abrahamit një beslidhje të përjetshme për të dhe për pasardhin e tij. Ti do të respektosh beslidhjen time, ti dhe pasardhja jote nga një brez në tjetrin. Dhe i kërkon pjesën njerëzore që të bëj, që të rrethpres veten e ti dhe të gjithë meshkujt e shtëpisë të ti. Dhe kjo është çfarë Abrahami bën. Dhe në këtë mosh, Abrahami është, në këtë moment, Abrahami është 99 vjeç. Nuk është ideja e moshës, është thjesht për ndoshta për të krijuar një çfarë po ndodh, por përgjigjja është, pyetja në fakt është kur u drejtësua Abrahami, kur ishte i rrethprer apo i parrethprer? Në bazë të Zanafillës, në 15:6, Abrahami akoma i parrethprer. Mund të ishte kaq, çështja mbyllet. Vëllezër ju denjë, ju që besoni që drejtësimi vjen me anë të rrethprerjes, e keni humbur çështjen. Nuk është kjo. Nuk është kjo mënyra se si Perëndia siguron drejtësimin. Abrahami u drejtësua nga Perëndia kur ai ishte akoma i parrrethprer. Por nuk mbaron këtu. Nuk mbaron këtu sepse do të vinte pyetja nga këta judenj, të cilët ishin fetar, skeptik, që besonin që rrethprerja i siguron atyre shpëtimin. Do flasim më vonë çfarë ata besonin për. Nëse Abrahami u drejtësua me anë të besimit, kur ishte akoma i parrrethprer, atëherë pse u dha rrethprerja? Ashtu siç thot Vargu 11, pjesa e parë, dhe Abrahami pra mori shenjën e rrethprerjes si vulë të drejtësisë për besimin që kishte pasur kur ishte ende i parrrethprer. Nuk është hera parë që është e qartë që rrethprerja është shenjë. Po ta ktheni Biblën tek Zanafilla, kapitulli 17, vargu 11, edhe aty bëhet e qartë që rrethprerja ishte shenjë. Nuk e di nga e morën judenjt këtë ide, që drejtësimi vjen për mes rrethprerjes. E dini çfarë mendonin? E kemi unë personalisht Biles, unë kam qenë duke predikuar, ku kam përmendur pakën dy gjëra se çfarë ata mendonin. Mendonin që asnjë rrethprer nuk do të hynte në ferr. Mendonin se Abrahami që ndronte tek portat e ferrit duke parë nëse në një i rrethprer gabimisht po futej aty. Për ta marrë, vetë thonë jo, ti nuk e ke vendin këtu. Ti duhet të shkosh në parajs. Dhe nuk ishin gojdhona, nuk ishin të shkruajtur nga në mësimet e rabive mjaft të njohur. Po ti pyesesh, është kjo çfarë ata mendojnë akoma? Judejt. Kjo ishte çfarë mësonin. Me anë të rrethprerjes, mund të vi shpëtimi për ta, mund të vi drejtësimi për para Perëndis. Por çfarë pam? Abrahami u drejtësua kur ishte akoma i parrrethprer. Atëherë pyetja është pse u dha rrethprerja? Dhe rrethprerja ashtu siç e shohim tek vargu që sapo lexuam, tek vargu 11 pjesa e parë, vargut
janë dy fjalë të cilët e përshkruajnë. Janë është fjala shenjë dhe është fjala vul. Dhe është me interes për t'i parë se çfarë kuptimi kanë këto dy fjalë të cilat përshkruajnë refren. Cili është kuptimi i fjalës shenjë? Cili është kuptimi i fjalës vul? Nuk është që kanë ndryshuar shumë. Shenjë, okay. Unë mbaj një unaz në gisht. Është një shenjë që tregon që unë jam i martuar. Okay? Por kjo nuk do thotë që kjo është martesa, sepse në qoftë se e heq unazën, unë akoma jam i martuar. Kjo nuk shton gjë në martesën time, kjo nuk më marton mua. Kjo thjesht tregon që unë jam i martuar. E njëjta gjë me rrethprerjen. Rrethprerja nuk shtoi asnjë gjë në drejtësimin e Abrahamit. Thjesht tregonte që Abrahami ishte i drejtuar, ishte shenjë për atë dhe për kombin e Izraelit. Shenja nuk mund të jetë më e madhe se ajo çfarë për cilën tregon. Në qoftë se keni një shenjë tek dera juaj, të paktën para shumë vjetësh ne kemi pasur. Familja Orhan Sinani ishte për babin tim. Edhe në qoftë se shenja hiqej, ajo ishte akoma familja Orhan Sinani, o thjesht tregonte që aty banon familja Sinani. Ka shumë shembuj. Pak a shumë është e njëjta gjë se si e përdorim fjalën shenjë sot, madje është mjaft më e përhapur sepse si thuash është lum, shenja është ndërsa del në rrugë, domethënë shenja. Por lidhje me drejtësimin, me besimin. Ishte pikërisht kjo ide. Ishte një shenjë për drejtësimin që tregonte që Abrahami tashmë ishte i drejtësuar. Vul. Edhe ne i përdorim akoma. Vula tregon që çfarë ka aty brenda ka është me autoritet, është e vulosur nga një person i cili i ka dhënë autoritet asaj të cilës është brenda. Mund të jetë një letër, mund të jetë një dokument ligjor, tregon, nuk e di, patjetër, domethënë nëse keni një pasaport, një letër njoftim, është e vulosur nga shteti shqiptar. Shteti shqiptar i ka vënë vulën saj. Kjo i përket Arben Orhan Sinanit dhe është e vlefshme, është e vulosur. Përdoret në forma prapë të ndryshme, por cili është kuptimi në lidhje me drejtësimin? Është pikërisht kjo. Abraham, Perëndia e ka vulosur beslidhjen të cilën ai të ka premtuar për jetë. Rrethprerja, e cila është shenjë, është vula e drejtësimit që ti merr nga Perëndia. Dhe këto janë dy kuptimet e fjalëve, shenjë dhe vul. Një komentator si thua, i Biblës thotë që si shenjë rrethprerja ishte një evidencë se Abrahami i përkiste Perëndisë dhe se i kishte besuar premtimit të tij. Si vul ishte një kujtesë për të se Perëndia e kishte dhënë premtimin dhe se do ta mbante. Rrethprerja nuk shtoi asnjë gjë në shpëtimin e Abrahamit. Thjesht dëshmoi për të. Dëshmoi për shpëtimin. Fjala vul përdoret 16 herë në Bibël. Nga 13 herë, 13 nga të cilat janë në letrën e Fatjon. Zbules. 13 nga ato janë në letrën e zbulesës. Një është këtu, një është tek Korintasit, një Korintasit, kur Pali po mundohet që të mbrojë apostullimin e tij dhe thotë është i vulosur apostullimi im, ju jeni vula ime. Të paktën ju, i thotë Korintasve, ju jeni vula ime. Dhe te Timoteu, gjithashtu është hera
Do thot e tret përveç zbulesës, pra te Romakët, te Korintasit dhe tek Timoteu. Dëgjoni çfarë apostulli Pali thot Timoteu. Megjithatë themeli i fortë i Perëndisë qëndron i patundur dhe ka këtë vul. Cila është vula? Zoti i njeh të vetët. Ky është aplikimi. Do të thonë, në qoftë po flasim për kur u drejtua Abrahami, ka një lidhje me ne më vonë, do ta shohim më vonë, por nuk është që ka në interes në lidhje me ne, sepse ne të paktën me sa di unë, përveç Lori që nuk është këtu, asnjë nga ne nuk jemi hebrej. Dhe është bëhet fjalë për 2000 vjet më përpara. Ndërsa flasim në lidhje me shenjë dhe vul, nuk e di, nuk është diçka që ne praktikojmë akoma, sepse ishte thjesht një diçka fizike e cila ju dha nga ana e jashtme, e cilën prapë do ta shohim më vonë çfarë ndodhi me të krishterët në dhjatën, në fillimet e kishës së hershme, çfarë ndodhi në lidhje me rrethprerjen. Por Zoti i një të vetët thot shkrimi. Se çfarë thot? Le ti largohet pa udhësisë kushdo që përmend emrin e Krishtit. Që do thot, për të rrethprerë në atë kohë ishte, rrethprerja nuk i shtonte asgjë shpëtimit të një hebreu. Ishte për t'i kujtuar që në drejtësimi vjen në përmjet besimit, ashtu si që ishte për Abrahami. Kurse për neve sot thot, në qoftë se ne themi me zë që jemi të Krishtit, atëherë thirrja për neve sot është leti largohemi pa udhësis, sepse Zoti njeh të vetët, janë të vulosur. Ai që thotë që është pa mëkat, gënjen vetë vetën, thotë shkrimi. Dhe nuk është në të vërtetën, thotë Gjoni. Asnjë nga ne këtu, të paktën për ata që shpallin Krishtin, nuk mund thotë që jam pa mëkat. Ju kujtohet çfarë Roza tha, kur ndau dëshmin? Një mëkat për çdo minutë. Jam pak i dekurajuar, thotë nga Roza. Sepse shpresoja që duke u vjetruar do ishte një mëkat për 5 minuta? 10 minuta? Pika është që asnjë nga ne nuk mund thotë që jemi pa mëkat sot. Vëthirja është që t'i largohemi pa usis, ndërsa shpallim emrin e Krishtit. Pra Abrahami u drejtua kur ishte i parrethprerë. O hebrej, thot Pali, çështja juaj është e humbur. Ju e dini mirë, ju i dini shkrimet, ju i keni lexuar shkrimet, është e qartë. Abrahami u drejtua kur ishte akoma i parrethprerë. Pse u dha rrethprerja? U dha si shenjë dhe si vul për juve, për treguar që drejtësimi gjithmonë do të vijë nëpërmjet besimit. Dhe pyetja tjetër që vazhdon është, po çfarë vulos atëherë me anë të rrethprerjes në beslidhjen e Perëndisë me Abrahamin? Çfarë u vulos? Të cilës tashmë, si thosh disa herë, jemi referuar disa herë, jemi përgjigjur, është drejtësimi me anë të besimit. Vargjet 11, pjesa e dytë e vargut B edhe 12-a thonë, me qëllim që të ishte ati i gjithë atyre që besojnë, edhe se janë të parrethprerë. Me qëllim që edhe atyre të llogaritet drejtësia dhe të ishte ati të rrethprerve, pra i atyre që jo vetëm janë të rrethprerë, por që ndjekin edhe gjurmët e besimit të atit ton Abrahamit që ai pati ndërsa ishte i parrethprerë. Çfarë u vulos me anë të rrethprerjes? Janë pak e shumë tre gjëra që mund t'i ndajmë. E para, Abrahami u cilësua ati i të gjithë atyre që besojnë. Dhe nuk e di nëse keni pyetur vetën ndonjëherë, pse Abrahami, pse hebrejt i referoheshin Abrahamit si ati tyre?
ishte të tjerë për para Abrahamit që janë drejtësuar? Noa, në linjën e Abrahamit, 11, si thosh breza më përpara, a ishte Noa i drejtësuar? Personalisht, shkrimi thot që ishte i patëmet. Te Jeremia, si që kemi parë nga Danieli, ti referohet tre njerëz që ishin patëmet. Një prej tyre është edhe Noa. Po pse nuk ishte Noa ati besimit, se u shpall Abrahami ati besimit? Dhe është për dy arsye. Arsye parë është, në që si referohemi të gjithë para Abrahamit, më falë, janë dy që mund t'i referohemi, është Adami dhe Noa. Nuk flitet shumë për të tjerët, flitet për këta të dy. Por Adami nuk mund t'ishte vetëm ati i besimit, sepse nga Adami kemi dalë të gjithë. Por njëndër arsye, Noa nuk mund t'ishte vetëm ati i besimit, sepse nga Noa kemi dalë të gjithë. A mund t'ishte Abrahami, vetëm Abrahami, ati i besimit? Abrahami është i pari person që përmëndet, do më thënë, drejtësimi i Abrahamit është drejtësimi parë që përmëndet në Bibël. Për një arsye, Zotis gjodhi Abrahamin. Nuk është qështja e Abrahamit si person, por është një person të cilët i referohemi si ati i besimit, dhe arsye është kjo, sepse ai u drejtësua me anë të besimit. Ishte Abrahami. Pra, u vullos. Vetëm me anë të besimit do të vi drejtësimi. Ashtu siç Abrahami u drejtësua me anë të besimit, çdo person tjetër, edhe më përpara Abrahamit, edhe më pas Abrahamit, do të drejtësohet me anë të besimit. Që do thotë, dy grupe njerëzish. Të parësprerët do të drejtësohen me anë të besimit. Edhe këtu futemi në sken, edhe neve tashi. Ne konsideroheshim si të parëthprerë nga hebrejt. Do shta akoma konsideroheshim, pa tjetër, por kjo është, si tu është hebrejt, dhe me thënë, në atë kohë ndaheshin dy grupe njerëzit. Hebrejt, të rëthprerët, dhe pjesa tjetër, të parëthprerët. Madje kishte një, si tu ishte një gjuhë jo shumë e përshtatshme. Dhe me thënë, ti thoje diku që ishe i parëthprerë, ishe përbuzje. Dhe ju denjt për buznin të parasprerët. I konsideronin të papasër, të parasprerë. Kishte dy kuptimet që do të shohim pak më poshtë. Por, të parasprerët do të drejtësohen me anë të besimit. Në qoftë se Abrahami ishte i parasprerë kur drejtësua, kështu do të jetë dhe për çdo parasprerë tjetër. Në përmjet besimit, do të drejtësohet. Do të shqyrtojmë pak më poshtë tek zbatimet lidhje me neve. Çfarë kuptimi ka, çfarë zbatimi ka kjo për neve sot? Po të rrethprerët. Të rrethprerët gjithashtu do të drejtësohen vetëm në përmjet besimit. Ashtu si edhe Abrahami. Me qëfar rrëthprerje? Me rrëthprerjen e zemrës së tyre. Të rrëthprerjet do të drejtësohen me anë të rrëthprerjes, por të zemrës. Dhe do të shpjegojnë qëfar është rrëthprerje e zemrës. Sepse kështu u drejtësua edhe Abrahami. Është një varg i cili për mua ka qenë, si thua, është nga ato margaritara që ti gjen në Bibël ndërsa lexon. Ju ftoj që ta hapni tek Zanafilla 18, vargu 19. 18:19. Është momenti kur Perëndia është gati për të shkatruar Sodomën dhe Gomorrën. Dhe ëngjëjt e Perëndis janë duke shkuar dhe në diskutim ata thanë, "A do t'ja tregojmë Abrahamit çfarë është Perëndia për të kryer?" Dhe cila është përgjigja? Shikoni çfarë thot vargu.
Dhe Zoti thate, vargu 17, a do t'ja fshehë unë Abrahamit atë që kam për të bërë? Pasi Abrahamit duhet të bëhet një komb i madh dhe i fuqishëm, dhe tek ai do të bekohen tërë kombet e tokës. Dhe ky është Krishti, ungjilli, tek ky varg. Për vargun 19 thot, unë në fakt e kam zgjedhur me qëllim që të urdhëroj bitë e ti dhe shtëpinë e ti, që të ndjekin pas ti rrugën e Zotit. Pra, Perëndia ka zgjedhur Abrahamin që të urdhëroj bitë e ti dhe shtëpinë e ti që të ndjekin udhën e Zotit, duke zbatuar drejtsinë dhe barazinë në mënyrë që Zoti të mund të plotësoj premtimet që i ka dhënë Abrahamit. Nuk e di për ju, por për mua ishte wow. Nuk ka nevojë të flitet fare për rrethprerjen e zemrës tek vargjet e tjera për cilën do t'i lexoj un pak më vonë. Vetëm ky varg është më se i mjaftueshëm për të kuptuar rrethprerjen, drejtësimin e Abrahamit dhe për çfarë Perëndia kishte zgjedhur Abrahamin. Vetëm ky varg. A kishin lexuar Judit? Patjetër. Patjetër që e kishin lexuar, nuk e di se çfarë po mendonin. Por kjo është çfarë mëkati na bën? Mëkati na verbon? Në një herë nuk lexojmë atë çfarë Perëndia thot, nuk lexojmë të vërtetën e Perëndis në shkrimin. Kjo ishte arsyeja pse Perëndia e zgjodhi Abrahamin. Kjo ishte mënyra se si pasardhësit e tij do të drejtësoheshin. O hebre, po thot Pali, ti nuk do drejtësohesh me anë të rrethprerjes. Jo, Abrahami u drejtësua me anë besimit, në të njëjtën mënyrë do drejtësohesh edhe ti. Rrethprerja e zemrës nuk ishte një koncept i panjohur. Ashtu siç jam i sigurt që hebrejt kishin dëgjuar këtë varg, ata kishin dëgjuar edhe vargjet më poshtë. Mojsiu tek ligji për të rirë, me cilën me anë të Mojsiut Perëndia ri për të rinë beslidhjen që ishte dhënë etërve më përpara Abrahamit, për cilën ai foli madje edhe për 430 vjetë që do të kalonin në skllavëri në Egjipt, ja tregoi Abrahamit në ëndër. Ligji për të rirë 10:16 thotë, do të rrethpritni lafshën e zemrës tuaj për të mirën tuaj. Ligji për të rirë 36, pra ndërsa ri për të rirët beslidhja, Mosiu profetizon dhe thotë këtë, Zoti, Perëndia ju do të rrethpres zemrën tënde dhe zemrën e pasardhjes tënde, që ti ta duash Zotin Perëndin tënd me gjithë zemër, me gjithë shpirt, dhe kështu ti të jetosh. Jeremia, rrethprisni zemrën tuaj, thotë, në mënyrë që Perëndia të mos të derdh zemërimin e ti mbi Jeruzalem, vargu 4:4. Dhe thotë që Perëndia do ndërhyr, ai do t'i shkatërroj të gjithë të parrethprerët. Dhe dini kë përfshin aty? Përveç Egjiptit dhe kombeve rreth rrodhu, përfshin edhe Izraelin. Sepse ju jeni të parrethprerë në zemër. Shifni? Nuk është rrethprerja në mish, të cilin e bën një person të drejtë. Edhe pse mund të jesh i rrethprerë në mish, mund të jesh i padrejtë. Edhe pse mund të thuash emrin e Krishtit, mund të jesh akoma i pashpëtuar. Stefani, tek veprat e apostujve, dëshmitari i parë i Krishtit, çfarë thotë? Ndërsa ishte përpara sinedrit, edhe ndërsa kishte, si thuash, drejtuesit fetar përpara, dëgjoni çfarë i thotë. O qaf fort dhe me zemër e vesh të parrethprerë. Ju gjithmonë e kundërshtoni frymën e shenjtë. Si etri tuaj, ashtu po bëni edhe ju. Të parrethprerë në zemër dhe në vesh. Okay.
Do të them tash ato që ju premtohet që do të them. Si lidhet kjo me neve? Çfarë aplikimi ka kjo? Ne nuk praktikojmë rrethprerjen. Rrethprerja u krijua një problem. Për shkak të kohës nuk mendoj që mund të përfshinim, por janë dy të cilat ju ftoj që ju t'i shikoni, dy probleme mjaft serioze. Është te Galatasve, i gjithë libri i Galatasve flet me këtë, se si Galatasi u kthyen nga Ungjilli tek zbatimi i ligjit duke përfshirë edhe rrethprerjen, edhe Pali thot: "O Galatas, o të marr, kush ju ka yshtur? E filluat në frym dhe doni të përfundoni në mish?" Dhe më vonë tek veprat e apostujve ka kapitulli 15, Galatasit u shkruar rreth viteve 48-49. Okej. Okay? Veprat e apostujve është mendoj pak më vonë Galatasve, aty rreth vitit 49. Romakëve u shkruar rreth viteve 57. Pra Romakëve do thotë që jemi një periudhë rreth 8-9 vjet më vonë nga kur gjithë kjo histori kishte filluar. Dhe tek veprat e apostujve konsiderohet çfarë duhet bëjë jo të parafprerët, jo hebrejt, në lidhje me ligjin. Dhe vendimi ishte: nuk kemi pse t'ju vëmë një peshë të rënë në qafë atyre, sepse nuk janë të detyruar të praktikojnë rrethprerjen. Shpëtimi nuk vjen me anë të rrethprerjes. Por ju dhanë disa që janë katër këshilla tjera, që hiqni dorë nga idhujt, hiqni dorë nga kuvërimi, hiqni dorë nga ato kafshët e mbytur ose me gjak. Dhe janë dy pasazhe të cilit mund t'i shihni, mund lexoni letrën e Galatasve dhe mund lexoni nga veprat e apostujve kapitulli 15, lidhje me këtë problem. Është mjaft e qartë, zgjerohet, domethënë dhe trajtohet mjaft gjerë aty. Por ishte një shembull që një nga folësit e konferencës që patëm te konferenca e Barive mori. Dhe foli për një ide mjaft matematika pluskuese, oqeanore quhet ai, po mendoj se është si ideja pluskuese, domethënë është si të lësh diçka mbi ujë dhe të fillojë të pluskojë. Kupton? Cila është ideja? U hov një ide në Angli dhe thot kaç keq ka marë, do më thënë shoqëria jonë, sepse ideja e matematikës plus kuese ishte e tillë që, okay, nxënësit, kur t'ju japin përgjigje, do më thënë në ushtrimet matematikore, nuk do ketë asë një përgjigje e gabim. Të gjitha përgjigje të dyre mund t'jenë të drejta. Okay? Dhe mori një shemull që tha 5 her 5 bëjnë 25.000. Nuk do t'a qurë një gabim. I duket interesante? Do me thënë nuk zgjati shumë, lafdi Zotit që nuk zgjati shumë, sepse a i tha që do kishte probleme. Imaginoni që gjyrat në jetë të bëjshin me këtë loj, të aplikoshin me këtë loj matematike. Dhe mori si shembull avionin. Imaginoni sigur avioni, forcia avionit vare nga 5x5 barës me 25.000. Do kishte shumë katastrofa. Cili është qëllimi? Qëllimi i kësaj, arsye pse e tregova këtë është, okay, ju mund të mendoni që keni përgjigjen e drejtë. Lidhje me shpëtimin. Dhe është si thosh përgjigjësia që ndajmë nga fjala e Zotit për t'i treguar se si mund të shpëtohet një njeri. Dhe ky është Ungjilli. Perëndia është krijues dhe sovran, vëllezër dhe motra. Perëndia ka krijuar gjithçka. Ka krijuar gjithçka që shifet dhe që nuk shifet. Ne gjithashtu jemi të krijuar nga Perëndia. Nuk jemi produkt i evolucionit siç mendojnë disa. Ne jemi krijuar nga Perëndia për ta dashur, për t'i shërbyer, për të kënaqur në një marrëdhënie, sepse Perëndia që na ka krijuar është një Perëndi personal. Ai kënaqet në marrëdhënien që ne mund të kemi me të. Ai jo vetëm që krijoj gjithçka, por ai zotëron gjithçka. Ai do të thotë, kjo do të thotë që ai ka autoritet mbi gjithçka. Ka autoritet edhe mbi jetën tona. Dhe ne i detyrohemi atij. I detyrohemi në besnikëri, i detyrohemi në bindje dhe në adhurim të plot. Perëndia është krijuesi. Amen. Perëndia është krijuesi, ai është i gjallë, ai ekziston, ai është i vërtetë. Perëndia është i shenjtë.
është absolutisht i shenjtë, perfeksionisht i shenjtë. Prandaj ai nuk mund të mëkatoj, por nuk mund ta lejoj mëkatin. I cili është i pashenjtë. Është blasfemi ndaj Perëndisë, ndaj shenjtërisë së tij. Çfarë kërkon Perëndia prej nesh? Perëndia kërkon që të jemi të shenjtë, ashtu siç ai është i shenjtë. Po njeriu është mëkatar. Sipas shkrimit, të gjithë janë fajtorë për mëkatin, sepse nuk ka njeri që nuk mëkaton. Te një mbretërve, madje thuhet kjo, por e kemi parë te Romakëve 3:23. Dhe kur ne të mëkatojmë, thot autori, sepse o Perëndi, nuk ka asnjë që nuk mëkaton. Njeriu është mëkatar. Kjo do thotë që ne, çfarë do thotë që jemi mëkatar? Ju mund ta ngatroni, domethënë kur themi që nuk ka asnjë gjë të mirë tek njeriu, thotë po unë ndonjëherë bëj ndonjë vepër të mirë? Po. Nëse bën një vepër të mirë është për shkak të Perëndisë. Nëse po merr ti atributet e kësaj vepre të mirë, nuk është vepër e mirë. Por nuk është ky kuptimi, çfarë do të thotë që ne jemi mëkatar? Kjo do të thotë që ne jemi tërësisht të paaft për të kuptuar, dashur dhe kënaqur Perëndin në këtë gjendje që jemi. Tërësisht të paaft për shkak të mëkatit. Mëkati meriton ndëshkim, duhet të ndëshkohet. Perëndia i shenjtë i drejtë nuk mund ta lërë pa ndëshkuar mëkatin. Dhe paga e mëkatit është vdekja. Ndryshimi sjelljes son në një moment që kuptojmë që po bëjmë keq, nuk do ta zgjidhë problemin. Okej, le të themi, deri tashi kemi qenë njerëz të këqij. Dhe tashi kam vendosur të them, bëhemi mirë. Pyetja është, çfarë do ndodh me mëkatet e mia përpara kësaj? Patjetër që do dënohem. Kush do dënohet? Por problemi është që as nuk mund të bëhemi mirë. Sepse çfarë ndryshoi në fakt me periudhën kur isha i keq? Vetëm nëse ndryshon një gjë. Jezusi është Zot dhe Shpëtimtar. Amen. Jezusi është Zot dhe Shpëtimtar, thot shkrimi. Romakëve 10:9 thot, po të rrëfesh me gojën tënde, pikërisht këtë, që Zoti të rrëfesh i Zotin Jezus ose Jezusin si Zot, dhe të po të besosh në zemrën tënde se Perëndia e ringjalli së vdekurish, do të shpëtohesh. Amen. Edhe pse drejtësia e Perëndis kërkon vdekjen për mëkatin, dashuria e Perëndis ka siguruar një shpëtimtar i cili pagoi pikërisht çmimin dhe vdiq për mëkatarët. Perëndia e bëri këtë. Vdekja e Krishtit përmbushi kënaqësinë drejtësinë e Perëndis. Dhe jeta e përsosur pa mëkat e Krishtit përmbushi dhe kënaqësi shenjtërinë e Perëndis gjithashtu. Në Krishtin Perëndia u kënaq. Drejtësia e tij, shenjtëria e tij u përmbush në Krishtin. Është pikërisht për shkak të kësaj, kjo e bën të mundur që Perëndia të falë dhe të shpëtojë nga zemrimi i tij ata të cilët i zën besë. Jo thjesht besojnë. Besojnë ka humbur kuptimin. Unë besoj që Perëndia është. Perëndia është pavarësisht nëse besoj unë. Unë mund besoj dhe nuk bëj asnjë gjë rreth asaj. Izbes është që unë kapem dhe mbahem fort tek ai. E kuptoj që është e vetmja mënyrë dhe kapem fort dhe nuk do ta lëshoj. Do thotë që i bindem atij. Nuk është mjaft të besosh thjesht disa fakte rreth Krishtit, edhe Satani dhe demonët siç e ndau Genci e besojnë më shumë ndoshta se disa prej nesh. Çfarë bëjnë? E besojnë, por në fakt dridhen. Por në fakt nuk i binden Perëndis. Shikoni,
Satani beson, por nuk i bindet. Ne themi që besojmë? Duhet të bindemi. Besimi vërtet gjithmonë përgjigjet me bindje. Në këtë sallë mund të ketë tre grupe njerëzish. Jo se do të marrë unë tash rolin e frymës së shenjtë edhe të shquaj se cili është secili prej jush, nuk mund ta bëj këtë. Por sepse gjithmonë do të ketë tre grupe njerëzish, okay? Dhe tre grupet janë: ata që tashmë janë të drejtuar nga Perëndia dhe i binden Perëndisë. Ata që mendojnë që janë të drejtuar nga Perëndia dhe vazhdojnë në mosbindje. Dhe ata që me vullnet të plot zgjedhin të mos binden. Pra tre grupe. Për grupin e parë, ata që janë të drejtësuar. Lavdi Perëndis. Jemi të drejtësuar me anë të hirit nëpërmjet besimit, kjo nuk është nga veprat tona. Ky hir, ky ungjill na duhet çdo ditë. Ndërsa thamë që nuk jemi pa mëkat, ndërsa thamë gënjejmë që nëse themi jemi pa mëkat, çfarë na duhet për mëkatin ton? Ky hir, ky besim, ky ungjill çdo ditë. Në çështë po vuani me mëkatin, duhet bëni diçka. Mund t'i tregoni dikujt, të cilin ju keni besim. Mund t'a ndani. Ashtu siç Jakobi thot, kjo si është shërim? Kjo si është shërim në trupin e Krishtit, nëse ndajmë, rrëfejmë mëkatet tona njëri tjetrit? Është diçka që ju sugjeroj ta bëni. Grupi i dytë, nëse po mendoni që me anë të veprat tuaj jeni të shpëtuar, Bibla e hedh poshtë këtë. Është nëpërmjet besimit me cilin mund të shpëtoheni. Vetëm me anë të besimit. Nuk ka rrugë tjetër. Pse nuk ka? Sepse kjo është mjaft. Është mos e mjaft. E ka siguruar Perëndia, është e mjaftueshme. Lavdi Perëndisë. Pendoni dhe ktheuni. Është e njëjta gjë dhe për grupin e tretë. Jeni drejtuar drejt griminës, jeni drejtuar drejt humnerës. Edhe nuk e dini se kur, si thuash, do të shëmbet e gjitha, kur Krishti do të kthehet. Mund të jetë tepër vonë nesër. Kështu që le të lutemi që të mund të pendoni sot. Le të ulim kokët. Le të lutemi Perëndisë. Si mund të ndodhë, Perëndi, si mund të ndodhë që Zoti i gjithë universit të mund të vi në formën e njeriut dhe nuk është as pak e vështirë që tjetoj një jetë të vështirë, të pamëkaqshme. Por si mund të ndodhë që ai të shkoj në kryqë dhe të vdesë për mua mëkatarin? O Zot, lutja është që të mos u mbasim kohë, nërsa kjo është mister, duke munduar të zbulojmë misterin për të parë se me anë të kësaj ne mund të jetojmë, vetëm me anë të kësaj mund të marrim jetë. O Zot, sa falënderues jemi ne që ke siguruar diçka të tillë, edhe çfarë po bëjmë me këtë, çfarë po bëjmë me Krishtin, çfarë bëjmë çdo ditë, Zot Perëndi. E përlëvdojmë emrin e Krishtit, apo e mohojmë edhe e bëjmë atë të pisët. Zot Perëndi, lavdia të takon ty. Ti ke siguruar shpëtim. Le të pendohemi, le të kthehemi nga rrugët e mëkatshme, le të kthehemi te Perëndia dhe le të kënaqemi me në një marrëdhënie me Perëndin. Le t'i bindemi ati, sepse bindja është jetë. Lavdia të qoftë ty, Perëndi. Amen.